Nuk duhet të marim vendimet të shpeta pasi mund të domtojmë fushatën e vaksinimit, gjë e cila është shumë rezikshme. Pavërsisht se Italia ka hyrë në një izolim të pjesëshëm, ende por raporton shifrat më të lartë të ditore që prej fundit të janarit, Franca përbalet me valjën e tretë, ndërsa pezudhimi i përdorimit të vaksinës është zhvilluar nga Universiteti Oxfordit dhe AstraZeneca, nuk ndihmon në luftën dhe i pandemis koronavirus. Situatë të vështirë po përjeton edhe Polonia me rastet të reja që u rritën me 24% nga java e kaluar. Zyrtarët shëndetsor janë të shqetsuar lidhur me shtimin e vendeve që pezullojnë vaksinimet me dozët e AstraZeneca mes raportimeve për mpiksje të gjakut. That... Nuk mendoj se ata po marrin vendimin e duhur dhe shpresoj që ta është bëjnë dalimin. Aktualisht nuk ka as një prov shkendësore që lidhin vaksinën me rastet e raportuara me trombozë. AstraZeneca ka thot se më pak se 20 raste me mpiksje të gjakut janë raportuar nga 17 milion persona që morën një dozë në vendet e bashkimit e Europian apo në Britaninë e madhe. Ndërko edhe ekspertët mjekësor në Gjermani nuk mbështesin vendimin e qeverisë federale për pezullimin e përdorimit të vaksinës AstraZeneca, teksa qytetarët shprejnë të knajqër me marri në një doze dhe janë në pritjet të dozës së dytë.